Përshëndetje të gjithëve, po fillojmë lajmet orës 15:00 në televizionin publik të Kosovës. Presidenti Javjos Osmani në ditën e dytë të vizitës së punës në Gjermani ka takuar presidentin e Republikës Federale të Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier. Diskutimet u fokusuan në thellimin e marrëdhënieve dypalshe, zhvillimet aktuale në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor, si dhe avancimin e integrimit të Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Presidenti Osmani shprehu vlerësimin e thellë për mbështetjen e Gjermanisë për Kosovën në procesin e lirisë dhe shtetëndërtimit, por edhe në rrugën euroatlantike, thuhet në njoftimin e zyrës së presidencës. Për këtë takim ka njoftuar edhe zyra e presidencës gjermane, ku thuhet se Steinmeier ka deklaruar se Gjermania është shumë e interesuar për stabilitetin e rajonit dhe mbështet anëtarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës. Takimin e radhës në Varshavë, kryeministri i vendit e zhvilloi me ministrin polak të drejtësisë Adam Bodnar. Në njoftimin e kryeministrisë thuhet se bashkëpunimi i afërt në çështjet të sundimit të ligjit dhe reforma në sistemin e drejtësisë përfshir vitingun ishin ndër çështjet kryesore që u diskutuan gjatë takimit. Kryeministri Kurti theksoi përparimin që Kosova ka shënuar në sundimin e ligjit dhe luftimin e korrupsionit, që është vlerësuar edhe nga organizata ndërkombëtare. Kryeministri shprehu minjoje e tij për kontributin e Polonisë në misionin e NATO-s në Kosovë, i cili vazhdon edhe sot. Kurti ka takuar edhe ministrin e mbrojtjes së Estonisë, Hanno Pevkur. E kryetari i kuvendit të Kosovës Glauko Njufca deklaroi se pasojat e agresionit të Rusisë mbi Ukrainën kanë ndikuar në kontinentin evropian në paqen dhe sigurinë politike gjeopolitik më shumë se në luftën e dytë botërore. Këto komente ai bëri në konferencën e organizuar nga Instituti për Studimet e Luftës Hibride Octopus me temën ndikimi i agresionit rus në Ukrainë në gjeopolitikën evropiane. Rusia dhe Serbia nuk kanë hequr dorë nga kjo strategji, sepse as Rusia nuk ka hequr dorë nga bota ruse dhe as Serbia nuk ka hequr dorë nga bota sërbe. Bile mendoj që ky termi bota sërbe, e cila u prezentua dhe zyrtaresh nga autoritetet e Serbisë, është një kopjim identik i botës ruse, të cilën Putini e ka shpjeguar shumë më herët. Sulmi terrorist që ndodhi ndaj Kosovës në Banjsk në vitin e kaluar, ishte një replik identike e sjelljes agresore të Rusisë kundër Ukrainës. Trupat paramilitare sërbe, të trajnuar nga ushtria sërbe, të pajisur me arsenal luftarak të Ministrisë sërbe të mbrojtjes, si dhe me zbatimin e aspiratës së Beogradit për me nda Kosovën, Serbia nuk e ka dënuar asnjëherë agresionin e Rusisë mbi Ukrainën. Nuk ka pranuar as të vendosë sanksione Federatës Ruse dhe ka shërbyer haptazi si një facilituese e Rusisë për bërballimin e këtyre sanksioneve, duke e kthyer Beogradin në një kryeqytet të dytë të Rusisë brenda Evropës. Ministri i Mbrojtjes dhe Forcat e Sigurisë së Kosovës organizuan konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe Partnerët 2024. Aty u tha se në kosfidash mbështetja e partnerëve për FSK-n ka qenë vendimtare për ngritjen e misionit të saj. Forcat e sigurisë së Kosovës do ta kenë gjithmonë mbështetjen e miqve ndërkombëtar në rrugën drejt anëtarësimit në NATO, si dhe në ofrimin e sigurisë e të stabilitetit në vend. Kështu u tha në konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe Partnerët 2024, në cilën u lavdrua arritja e FSK-s ndër vite. Gjatë ti rrugëtimi të ndërlikuar asnjëherë nuk imi qenë të vetëm. Partnerët tanë ndërkombëtar kanë luajtur një rol thelbësor në formësimin, modernizimin dhe fuqizimin e kapaciteteve tona. Për këtë, falënderimet tona shkojnë jo vetëm për ndihmën materiale dhe ushtarake, por edhe për përkushtimin e treguar ndaj paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Ndërsa komandanti i FSK-s Bashkimi Ashari tha se mbështetja e miqve është thelbësore për zhvillimin e forcave, e cila është shndruar në historinë e suksesit. Unë si komandant vazhdimisht jam koordinuar me partnerët tanë që të shtymë për para projekte tona të mëdha, pasi që kjo është thelbësore për rrugëtimin tonë për para.
kam theksuar vazhdimisht që ne trajnohemi, stërvitemi, bashkëzbarkojmë vetëm me shtetet e NATO-s. NATO mbetet plotësisht e përkushtuar për të luajtur rolin e saj në mbështetjen e sigurisë dhe stabilitetit në Kosovë, mbar rajonin, veçanërisht në fundin e tensioneve për të cilat të gjithë jemi të vetëdijshëm. Edhe ambasadorët përsëritën mbështetjen ndaj FSK-s në të gjitha fushat. Përkushtimi ynë në Kosovë mbetet i fuqishëm edhe sot, duke pas parasysh që trupat italiane përfaqësojnë kontingentin më të madh në Kosovë, mbi 1600 trupa në misionin e KFOR-it me ekspertë të cilët ofrojnë praktikat më të mira duke ndihmuar për të zgjeruar kapacitetet e Kosovës në sektore të ndryshme. Turqia mendon që mbajtja e sigurisë në Kosovë është shumë kritike në mënyrë që të mbahet të mëdhen stabiliteti brenda regionit. NATO përmes KFOR-it dhe pashtu përmes bashkëpunimit bilateral kontribuojnë në mënyrë të rëndësishme për një ambient shumë të sigurt dhe Turqia ka kënaqësinë që të ofron, domethënë, mbështetje dhe bashkëpunim dhe pashtu me komandant përmes komandantit të KFOR-it. Mbretëria e Bashkuar është shumë e lumtur dhe e kënaqur me progresin e FSK-s për të siguruar që FSK është profesionale dhe e gjithëpërfshirëse dhe llogaridhënëse dhe jemi shumë të kënaqur me rolin tonë këto. Në konferencën e cila mbahet në tetor të çdo viti para të pranishmeve u prezantua puna e forcave të sigurisë së Kosovës përmes kushtetutës. Kryeministri Albin Kurti dhe ministri i mbrojtjes Sejup Maqedonci janë takuar me ministrën e punëve të jashtme të Letonisë Bajba Braze gjatë qëndrimit në forumin e sigurisë në Varshavë. Maqedonci ka shkruar në rrjetin social Facebook se gjatë takimit është diskutuar se si siguria në Evropë po ndikon edhe në Ballkanin Perëndimor. Ai shkruan se kanë diskutuar rreth zhvillimeve rajonale dhe situatës së sigurisë në Evropë, sfidat e paraqitura si rezultati i agresionit rus mbi Ukrainën, por dhe lidhjet afërta që ky agresor ka me Serbinë e që është rrezik i përhershëm për Ballkanin Perëndimor. Në forumin e dytë ekonomik gjermano-kosovar, i dërguari speciali i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin tha se Gjermania si në politikë, ashtu edhe në ekonomi, është ndër partneret kryesore të Kosovës. Sipas tij, shteti gjerman beson në të ardhmen dhe potencialin që ka Kosova. E ambasadori gjerman në Kosovë, Jon Rode, deklaroi se forumi i këtij viti synon të forcojë lidhjet ekonomike mes dy vendeve dhe të krijojë mundësi të reja bashkëpunimi. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka vazhduar procesi gjyqësor ndaj krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi. Dëshminë e ka dhënë dëshmitarja 94 e zyrës së prokurorit të specializuar Stamena Jeliç. Gjykues dëshmitarja 94 në rastin ndaj shkrerve të UÇK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi. Stamena Jeliç tha se gjatë luftës i është rëmbyer bashkëshorti dhe nuk është kthyer më kurr. Në 9 gusht 1999, burri i W0116-3 u mor nga shtëpia e tij nga 3 anëtarë të UÇK-s në praninë të W0116-3, ai nuk u kthye kurrë në shtëpi dhe është i zhdukur që nga ajo kohë. Nëna Marko Jeliç është ka kontaktuar komandantin e UÇK-s në atë zonë për të marrë informacion lidhur me djalin e saj, por pa sukses. Mbrojtja e Thaçit e pyeti nëse e dinte që institucionet e Kosovës kanë bërë një hetim për zhdukjen e bashkëshortit të saj, për çka Jeliç tha se nuk është informuar për këtë. Por avokatja tha se vetë dëshmitarja i ka dhënë dëshmi prokurorisë së Kosovës. Një është çelur një hetim në Kosovë nga prokuroria speciale e Kosovës. Unë ju pyeta dhe ju thot nuk kam dieni lidhur me këtë. A ju kujtohet që ma thot këtë? Zonjë, nuk kam bërë asnjëherë asnjë bisedë. Nuk keni patur asnjë bisedë me Oleksin, këtë po deklaroni. Nuk kam patur asnjë herë asnjë bisedë me ata. Unë thjesht kam shkuar aty dhe kam raportuar zhdukjen e burrit tim. Jeliç u pyet për një deklaratë edhe në kohë më parë për MUP-in Serb për disa emra të përfolur për rëmbimin e bashkëshortit të saj, për çka tha se nuk i ka thënë ato fjalë, ndonëse aty figuronte në shkrimi i saj. Tu thuat
po ashtu që Hashim Thaçi kishte ardhur në Rahovec. Nuk e kam thënë këtë, sepse është diçka që do ta kujtoj, do të kujtohej. Pyetje. Zonja dëshmitar, ju thoni që kur e keni nënshkruar këtë deklaratë, këto elementë nuk gjendeshin në deklaratë. Është kështu. Unë thjesht po them që kjo nuk është një diçka që e kam thënë. Nuk e kam thënë. E keni nënshkruar deklaratën, apo jo? Nuk e di, përgjigje, nuk e di. Ajo që po lexoj këtu në ekran, nuk është diçka që e kam thënë, s'kam thënë asgjë për këtyre. E shihni këtu në shkrimin tuaj. Përgjigje po e shoh, po nuk kam thënë asgjë për këtyre që janë këtu. Seanca ndaj shkrerëve të UÇK-s vazhdon të enjtën. Edicionin e vazhdojmë me lajmet e tjera. Kryetari i Gjilanit Alban Hyseni ka kërkuar Ministrit të Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi që të filloj procedurën e shpërbërjes së kuvendit komunal të Gjilanit. Në një postim në rrjetin social Facebook a i shkruan se kanë kaluar afatet ligjore për votimin e bugjetit, duke e parë që kuvendi komunal nuk po arrin të përmbush detyrat dhe obligimet e ti ligjore për arsye të mos votimit të bugjetit si pas afatit ligjor, të filloni procedurën e shpërbërjes së kuvendit komunal, thuhet në letrën e Hysenit. E Cimtutje, Sindikata e Bashkuar për Arsim Shkencë e Kulturë, ka kërkuar procedimin e pagave të punonjësve të arsimit në viti, të cilve ende nuk u kanë dalë pagat e shtatorit. Në njoftimin e zbashkut, thuhet se ata ju gëzuan lajmit se u krijua mundësia për procedimin e pagave të punëtorëve të arsimit, por si pas tyre, informacionet flasin se kjo gjë nuk ndodhi edhe për punëtorët e arsimit në komunën e Vitis, të cilet padrejtisht ende kanë mbetur pa pagën e muajit shtator. Zbashku pa dashur të ndalet që të emërtoj fajtorin, i drejtohet Ministrisë së Financave dhe institucioneve qendrore lokale që të bashkëbisedojnë dhe të gjejnë zgjidhjet e duhur në mënyrë që punëtorët e arsimit në viti të marrin që sot pagat e shtatorit. Përballja izraelito-libaneze duket se do të jetë e pashmangshme pas sulmit masiv të brendshëm 180 raketa iraniane drejt Tel Avivit. Hezbollahu e quan këtë raundin e parë të luftës dhe deklaron gatishmëri për përballje të mëtejme. Përplasjet midis ushtrisë izraelite dhe Hezbollahut në jug të Libanit janë përshkallëzuar një ditë pasi Izraeli njoftoi për një invazion të mundshëm. Ushtria izraelite ka raportuar se ka përdorur municione precize dhe është përfshirë në luftime nga afër. Dërsa Hezbollah pretendon se ka zëmbrapsur një sulm izraelit në të paktën dy zona pranë kufirit. E kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka paralajmëruar Iranin duke thënë se do të paguaj për sulmin me 180 raketa, të lëshuara drejt Izraelit të martën edhe pse shumica janë shkatruar në ajër. Ndërkohë në Gaza, sulmet izraelite kanë vrarë të paktën 51 persona, përfshirë gra dhe fëmijë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë e kontrolluar nga Hamas. Hezbollah ka përshkruar këto përleshje si rundi i parë i luftës dhe ka theksuar se është e gatshme për të vazhduar luftimet kundër forcave izraelite. Ushtria libaneze ka konfirmuar që forcat izraelite kanë hyrë rreth 400 metra në territorin libanez, përpara se ato të tërhiqeshin. E në një tjetër zhvillim, Izraeli ka shpallur sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres si person non grata, për shkak të qëndrimit të tij mosdënues të sulmit raketor nga Irani. Ndoqët lajmet e orës 5:15, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.